Ashtu sikurse u konfirmua dje Egli Tako është rikthyer në Big Brother VIP katër. Kisha nevojë të merrja frymë të ndjeja dashurinë e sinqertë. Kam gjetur një gjendje jo të mirë në shtëpinë time. Jam për ata këtu sonte. Mami ime ka sot ditëlindjen. Fjala e fundit që i thashë përpara se të largohesha nga shtëpia ishte që ky rikthim edhe njëherë brenda kësaj shtëpisë është për të qenë jo në borxh me ty dhe për të vënë në vend dinjitetin tim, tha Egli. Po ashtu Egli foli edhe për Gjestin. E kam mohuar veten time dhe e gjeta veten duke e bëra sërish. Ata që vërtet më kanë dashur, i gjeta të shkatërruar dhe gjeta veten të shkatërruar, duke marrë parasysh si rrethanat kishin ardhur, e dija si do ndihej, do ndihej i ulur, do ndihej i sulmuar. Nuk doja që të ndihej prej meje. Kam thënë më fal për shumë gjëra që nuk ka qenë faji im. E kam bërë se e kam dashur, vazhdoj të ndjej. E kam sfidë të hyj brenda për ta pasur sërish pranë 24 orë, por po hyj për të mos qenë ajo që kam qenë, jo për të qenë e keqe me dikë, por për të qenë e mirë me veten time, tha Egli. Më pas në ekranin e Top Channel u shfaq një klip, ku shihej Gjesti, i cili fliste në dhomën e rrëfimit. Kur të dal jashtë do zhdukem. S'ka me ma pa surratin. Nuk mundem ta dua, ka thënë ai për Eglin. Pasi e pa këtë klip, Egli u shpreh, Unë i kam bërë vetes një premtim që unë nuk do derdh asnjë pikë loti më. Dua ta bind veten time dhe ta bind veten time që kjo që pashë tani nuk është një surprizë. Publiku votoi dhe vendosi që Egli të rikthehej në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Faleminderit. Uroj të mos ju zhgënjej këtë radhë, tha Egli. Egli u fut brenda shtëpisë më të famshme, ndërkohë që Gjesti u habit shumë kur e pa. Danja ishte ajo e cila e përqafoi plot mall, pavarësisht sfidës së mosreagimeve. A po më përqaf, apo s'po më përqaf. Hi ma bëre, hi po ta bëj. Paska ndryshu çdo send qenka trash, tha Gjesti për Eglin pasi ajo e injoroi. Më pas Egli e përqafoi Gjestin si të gjithë banorët e tjerë, pa ndonjë ndryshim, ndërkohë që banori qëndroi me kokën ulur.